32 vepra që të përçojnë një gjendje imagjinare ndryshe bërin në ekspozitën së bashku. Galeria AK në qendrën tregtare Concord ka bërë bashkë 29 artist për të ekspozuar dy skaje të artit vizual, një botë që pasionin e shepër mes modernizmit dhe një botë të rësisht realiste. Emrat të njohur të artit vizual si Agrondine, Skënder Kamberi, Gjeneta Kadillari, Azem Kuçana apo Pashk Përvathi janë pjesë e kësaj ekspozite që vjen e kuruar nga Suzana Varvarica. Është një ekspozite kualitative, është se artistët edhe të pejzajit kanë fituar një eksperiencë mjaftë të mirë me këto tubime që bëjnë për rrethet e ndryshme. Kemi të bëjmë me një piktur të kultivuar. Nuk është një segment, një drejtimi, ka për shumë një konceptim impresionist, po në atë impresion një nudo për shumë një shpak. Tu, është një impresion i bukur. Ky nuk është eventi i parë që kjo galeri ndërmerr, por ngjyrat e kësaj ekspozite që do të marrë jetë për 2 javë në galerinë AK janë të veçanta, pasi u përcjellin veprat e artistëve që bëhen bashkë nga hapësira mbarë shqiptare. Kjo është një ekspozitë së bashku ku marrin pjesë 29 artistë me 32 punime, por secili është me individualitetin e vetë. Me ndihmën e një mikeshës time shumë të mirë, Suzana Varvarica, i kuruam ato dhe i vendosëm që ato të rinë në krah të njëra tjetrës. Edhe pse jo një ngjarje e zakonshme në Shqipëri, ku galeri personale presin dhe organizojnë evente të tilla, për menaxheren e këtij oazi arti në Concord, ky është vetëm fillimi një sër aktivitetesh që ata do të bëjnë traditë.